Për shumë ishte surpriza e këtij edicioni të Big Brother, për disa të tjerë ishte lezeti i shtëpisë, e për shumë të tjerë madje arritën deri në pikën që menduan që ishte ai që duhet ta fitonte këtë Big Brother. U mërzitëm shumë kur doli, por na bëhet qefi sepse është rikthyer me muzikën, jo vetëm tashmë në opera, por edhe me atë muzikën komerciale që ne të gjithë kemi qejf dhe që presim ta dëgjojmë shumë më shumë nga maestro Armaldo Clogeri, që unë kam të ulur tek koltuku i psikologut. Faleminderit që jeni në atë me Ulonën. Faleminderit Ulona për ftesën. E pranova ftesën nga ty me kënaqësi. Dhe ndiem mirë që jam këtu me ju. Edhe unë jam shumë e lumtur që je këtu, sepse kam qenë një nga simpatizantët e tua dhe u mërzita shumë kur dole, po ku bën ca javë, si kur është harruar që ti ke qenë brenda në Big Brother. U bën. Ti vetë ke harruar? Nuk mendoj se është harruar, ndoshta nga që fokusi tani është përqendruar më tepër tek fundi i lojës dhe gjithmonë ata që shikojnë Big Brotherin janë përkushtuar se kur do dalin në finale, e si do të ecin situata të rrjedha e lojës, dhe mendoj që kjo pjesë i ka bërë më të fokusuar tek finalja sesa tek banorët që kanë lënë shtëpinë, por megjithatë vazhdoi të jem në lojën e Big Brotherit edhe jashtë edhe brenda, se gjithmonë kur ulen me për tavolina apo takojnë njerëz, diskutojmë për lojën. Tashmë edhe besoj si një opinionist, se do të marrin mendime që si po i shikon, kë mendon ti në finale. Ja me që jemi këtu, si e shikon finalen ti, maestro? Të them të drejtën, nuk kam qenë shumë i përkushtuar për ta parë lojën, për arsye se kam qenë shumë i angazhuar edhe si baba që merre me fëmijën apo që pjesën tjetër të kohës e kaloj edhe duke qenë për aktivitete. Loja tashmë ka rënë në një qetësi, kuptohet. Ashtu, e mendon. Po e mendoj sepse Kristi nuk është se ka qenë ai Kristi i parë deri në momentin që dola unë nga shtëpia. Ka qenë një Kristi i lëkundur, ku as vetë nuk e ka ditur se çfarë po bën apo si po e bën. Edhe ka ndryshuar edhe mënyrën e fjalorit, ka ndryshuar edhe mënyrën e qëndrimit të tij, edhe ndaj banorëve të tjerë, por edhe ndaj lojës që ai është duke bërë. Të doje të isha në finale? Tani kur e shikon, ai sa e shikon nga shtëpia, ka momente kur thua, kisha qenë aty brenda? Do doja të isha në finale. Të gjithë donim të ishim finale. Kjo është një diçka që të gjithë e kërkonim dhe e donim, por mendoj që siç është zhvilluar loja dhe si ka kaluar loja, rrjedha e saj, nuk do doja të isha. Ja. Do të atisha sepse qofse do bësh një lojë që unë tisha dhe i qetë gjatë lojës, të kisha dhe unë atë qetësinë e nominimeve që mos të dilja shpesh, që të flia gjumë, të shqesha, të pia qumësh edhe të qeshja ndonjëherë kur bën të ndonjë banor, ndonjë humor, kështu po do të shkoja dhe unë, do kisha shumë qef të shkoja. Cilja është gjëra që të kalënduar më shumë nga gjithçka që ti ke parë, lexuar, dëgjuar mbasi dole nga shtëpia? Gjëja që më ka lënduar më shumë në dëshpia në fjalët e Kristit, kur kam qenë nominim me Kristin. Pse? Sepse kanë qenë disa fjalë që Kristi i ka shprehur, ndoshta dhe pa ndërgjegje dhe pa konsciencë, vetëm për të përfituar dhe për të qëndruar në lojë. Dhe të them të drejtën, më kanë vrarë shumë, sepse të paktën me Kristin nuk i meritoj ato fjalë. Sepse nuk është se kam bërë ndonjë lojë apo ndonjë përballje frontale me Kristin dhe të meritoja që të më fliste në atë lloj mënyre, duke qenë e para njëherë dhe për respekt moshe, por e dyta edhe duke dëgjuar opinionisten Zhaku, që fliste gjithmonë për Kristin fjalë të mira, si një çun, si një djalë që vjen nga një vend evropian, me një kulturë evropiane, me një intelekt dhe me një pasion shumë bukur për jetën. Por kuptohet që në lojë 100% nuk je vetvetja. Je 80%, pastaj 20% mund të bësh lojë. 80% je vetja. Do t'i jepni një shans marrëdhënies mbasi Kristit të dalë? Nuk besoj. Po me Luizin? Me Luizin kanë qenë situata të tjera, marrëdhënie të tjera, debate, diskutime, shaka, humor. Ka qenë dhe një lloj ndjesie në kuptimin e
e lojës të marrëdhënies, por edhe të njohjes që kemi pasur vite më përpara. Dhe unë kam thënë gjithmonë që në atë shtëpi unë ndjesim më të madhe e kam pasur për Luizin, Oltën dhe Kjarën. Dhe e kam të kraluar dhe e kam thënë që në qofse nuk do ikshin këta pjesë e Big Brotherit, edhe unë do dilja me dëshirën më të madhe, sepse ishin lojtar dhe banor që kishin kohë aty brënda, ajo marrëdhënia që kisha krijuar me ta ishte një marrëdhënie që dhe unë ndihesha mirë vetë. Pavarësisht pasaj situatave të lojës që kuptohet që qëllimi ka qenë për të gjithë banorët që të shkonin finale, unë vetë personalisht nuk e kam pasur qëllim, kam pasur si qëllim që të bëj spektakël, duke ju referuar dhe vetes time për profesionin që unë përfaqësoj, e kam menduar gjithmonë shtëpinë Big Brotherit si një skenë të një teatri të madh, të cilës spektatorët më ndjekin, më shikojnë dhe unë duhet që me lojën time të përçoja emocion dhe të bëhesha faktor. Me Oltën e dim që je takuar dhe Olta shprehur për ty që je vetëm banor me cilin kam isi, po me Kjarën? Me Kjarën kam folur në telefon, e kam uruar për propozimin që ka bërë për martesë Luisi. Kemi diskutuar dhe shumë shpejt do pijmë edhe një kafe. Është marrëdhënia okay mes jush? Po, është një marrëdhënie okay. Shqo, në përgjithësi me të gjithë banorët e kam pasur marrëdhënien okay, sepse në momentin që kam krijuar këtë alegrin, harmonin, këto diskutimet edhe këto ngacmimet e vogla, kuptohet që ka qenë një marrëdhënie e dashur me të gjithë. Pra edhe njerë, pavarësisht situatave që ndodhin në një lojë për një shkak apo për një arsye për një gjë tjetër, por nuk është se kam ndonjë inat apo pakënaqësi. Megjithatë, Krisit nuk të japësh një shans të. Jo. Me Krisin ka ngelur shumë qefi, sinqerisht e kam. Më duket të çuditshme fakt, se gjithmonë kisha kryer përshtypjen se ne jeni bërë si njerëz të shtëpisë, ne më mirë njohim maestra se njohim burrin. Ai shumë sa kemi studiuar burrit e kemi parë në 24-24. Më ketëm përshtypjen sikur je nga ato persona që nuk mbani natë, gjithmonë e kalon situatë edhe kur lëndohesh. E ke edhe ti këtë anën pak me hatërmbetje, po themi. Është e vërtet që e kam këtë pjesë dhe e kam evidente, por kuptohet që kemi edhe pjesën tjetër që kur mbushet kupa dhe derdhet, atëhere tërhiqemi edhe gjykojmë për atë që ka ndodhur, sepse të bjerin më qafë, pa i bërë asnjë gjë, kjo është pak e vështirë për ta përtypur, për ta pranuar. Kur je futur Amaldo fillimisht në Big Brother, më ka shkruar një gazetare në Instagram që jam habitur shumë, tha që pash Amaldo aty brenda, sepse gjithmonë ka qenë ato personazhe që edhe kur i drejtoni mikrofonit, se bënim intervist, ka qenë shumë i ndrojtur, nuk ishe qep që të dilte dhe të fliste për para kamerave, dhe nuk e kuptoj se si bësh fut në Big Brother dhe jam kurioz dhe ta shof. Është e vërtet? Ke qenë një tillë? Nuk është se kam qenë i ndrojtur apo kam pasur frikë të dal për para kamerave, por e kam pasur përgjegjësi për të dalë dhe për të shprehur për para kamerave, sepse është një publik shumë i madh që dëgjon dhe gjykon dhe të vlerëson për atë të cilën ti shprehesh edhe jep mendimet e tua për pyetjet që të bëjnë. Por në Big Brother, në fakt, unë u futa edhe për të treguar dhe pjesën e historisë time, për të treguar se çfarë personazhi jam unë, çfarë punë përfaqësoj, ose më saktë çfarë këngëtari përfaqësoj, sepse kisha kuptuar që shoqëria shqiptare dhe ne ku jetonim nuk kishin shumë informacion për muzikën klasike dhe për vlerat që ka kjo muzikë, por dhe gjithashtu për djersën që derdhim neve për të bërë këtë muzikë dhe për të performuar 3 orë në skenë. Pra, ky ka qenë qëllimi im dhe qëllimi tjetër ka qenë sfida me veten time se si do përshtatem unë me 15 banorë të karaktereve të ndryshme në një vend të izoluar ku kamerat janë gjatë gjithë kohës 24 orë në 24 orë. Me presionin që kishe brënda në shtëpi, me nervat e tua, me karakterin tënë. Pra, ishte një eksperiencë, si të thuash, që rrallë herët vjen në jetë dhe ti të aprovosh. Me gjitha të kjo eksperiencë ka gjërat e mira, po ka dhe disa gjëra që janë dhe negative. Si për shembull, cila është negative? Po, gjërat e mira janë sepse të bënë më popullor, të bënë më të njohur, të bënë më
tani, të famshëm, bësh në bazë të punës që ti përfaqëson, por edhe të famshëm nga ana e shikueshmërisë. Ndërsa gjërat negative janë ato përplasjet që ti ke me banorët aty brenda që del nga vetvetja, arrin limitet, apo edhe disa situata që ti mund të çdosh, ndoshta edhe mund të rrëshqasësh pa e kuptuar. Dalësh mbase nga kontrolli edhe. Patjetër, sepse presioni është shumë i madh, edhe memoria aty dal nga dal, fillon edhe nuk është se je i freskët. Po vërtet do të thonë kjo historia që aty brenda fillon edhe harron. Po të paktën unë kështu e shikoj, domethënë nuk është se ke një memorie shumë gjatë, sepse ti je i përqendruar çdo ditë në diskutimet, në temat që hapen apo në debatet që krijohen. Edhe ato janë kaq të shpeshta dhe kaq shumëta sa zën njëra tjetrën dhe ti fillon edhe i harron ato pjesët e tjera, vetëm pastaj kur të rikujtohen nëpërmjet primeve apo po në ambientin tënd, pra në ambientin e këtij arti elitar, e muzikës lirike, teatrit, operës dhe baletit. Je ndjenjë në një moment i paragjykuar për faktin që u bërë pjesë e Big Brotherit dhe dua një përgjigje të sinqertë, siç je. Unë i paragjykuar nuk e di se vetëm me veshën e mi nuk kam dëgjuar gjë, por përderisa nuk kam pasur mbështetje të paktën nga rrethi artistik, kjo tregon një indiferencë të paktën për atë që ka muzikantët e muzikës klasike tregojnë, por edhe tash ti jemi realist dhe koshjen xhelozia artistike gjithmonë është pjesë e artit që ne performojmë. Nuk u bëre pjesë e festivalit Marie Kraja, nuk ishe. Unë i kam pasur të ftuar këtu dhe i kam pyetur, ishte pyetja e parë që bëra që do e kemi maestron dhe thanë që jo, po maestro prej nesh ka dal para disa vitesh. Unë ndjeve në pak keq. Po jo nuk kam pse ndjehem keq, sepse Marie Kraja bëhet çdo vit. Nëse unë do kem dëshirë apo do kem ambicie për të dalë, për të prezantuar diçka apo për të kënduar diçka, besoj se derën do ta kem të hapur nga producenti Azana Çela. Kështu që duke u qenë se bëhet çdo vit, nuk është ndonjë kureshtje. Unë aty kam marr pjesë disa herë në fakt, kam fituar dhe një çmim, por edhe kam marr pjesë edhe si përshëndetës. Nuk është se tani ti do bësh këngëtar komercial, le të themi, edhe do e lësh. Atëre, janë dy gjëra që unë i kam menduar edhe para se të hyja Big Brother. Unë mendoj që çdo muzikë e bukur, nëse këndohet bukur, ajo ngelet gjithmonë e bukur. Nuk ka rëndësi çfarë muzike përfaqëson, klasike, popullore apo të lehtë. Këto ndarje janë vetëm nga vështirësitë që ato mund të kenë ndaj njëra tjetrës, por në qoftë se është e bukur dhe pëlqehet, unë jam pro çdo lloj muzike, e thash edhe një herë. Tani si gjithmonë, muzika klasike është një muzikë që kërkon përkushtim, kërkon kohë, kërkon një trajtim shumë veçantë me vete, ndërsa muzikët e tjera nuk e kërkojnë këtë lloj trajtimi. Kaq të madh. Unë nuk do ta lë muzikën klasike, kuptohet, por dhe muzika klasike ka edhe ngritjen, pastaj fillon edhe zbritjen. Do të thonë ka kulmin e saj, pastaj fillon edhe dishezën e saj. Rëndësi ka që ne artistët që kemi punuar për të qenë pjesë e kësaj muzike, duhet të kuptojmë realitetin me veten tonë deri ku jemi. Se në qoftë se nuk e kuptojmë realitetin, pastaj fillojmë dhe nuk i shmangemi dot asaj vetkënaqësisë që ne kemi për ta bërë këtë muzikë. Edhe pse neve mund gabojmë gjatë bërjes dhe të performancës saj muzike. Por unë e kam punduar dhe për para muzikën popullore, më tepër jam fokusuar tek afrimiteti me njerëzit, me popullin, me ata që e duan këtë muzikë, me ata që duan Armaldon ta dëgjojnë nga afër në një gëzim familjar, në një datëlindje, apo qoftë edhe në një bar, apo në një disko, dhe pse mos t'ja ofroj dhe unë këtë mundësi, por pse edhe mos ta performoj, ku është e keqja. Nërko që ti e përmëndë dhe është një informacion që gjithë e kemi, që muzika klasike është shumë e vështirë, kërkon një impenjim shumë të matë, e zauron shumë. Kjo nuk do të thotë që do t'ale, ha? Jo, po tjetër. Po ndërko nga ana financiare, të shpërblen shumë pak se sa këto të tjera, që mund të duken më të leta, shumë pak se sa një këngëtar që asë nuk ditë këndoj dhe fut kasetën playback aty, po fiton shumë se sa ty apo kolegët e tu që ropatene. Të vjen kesh për këtë? Edhe pjesa financiare pa dyshim që ka atë pjesën e vetë, që të gjithë kemi nevojë,
për anën financiare, sepse me anën e financiare ti, nëse e ke, do shkollosh fëmijët, do kesh kushte më të mira jetese. Por nuk është vetëm ana financiare. Unë dëshiroj që duke qenë se titulli maestro përmbush shumë gjëra, dhe të them të drejtën nga njerë ndjej dhe përgjegjësi për këtë titull, sepse është një titull pak sa i veçantë dhe shumë i lartë, ndjej përgjegjësira dhe çdo performancë që unë duhet ta bëj dhe ta interpretoj, dua që t'jap maksimumin tim dhe t'jem gjithmonë në atë lartësinë e duhur. Edhe për muzikën klasike, siç e thash, padyshim që do jem pjesë e muzikës klasike dhe shumë shpejt jam duke projektuar dhe një koncert me muzikë klasike. Por do t'ja lëm kohës se kur do jetë ky koncert. Po, planet e tjera të afërta në lidhje me muzikën, cilat janë? Se ne po presim tani të shohim videoklipet e tua, mbase ndonjë shfaqje, ndonjë koncert do na pëlqente. Atë planet janë un kam bërë një këngë popullore, e pata bërë në fakt që përpara se ty jam Big Brother. Kam bërë një videoklip, nuk është një videoklip high class, është një videoklip që jemi përshtatur në fakt pjesës popullit, atë që folëm më përpara. Do të thënë jemi përshtatur publikut si e do, jo dëshirës tonë personale se si e duam neve. Jam duke bërë dy këngë të reja. Në datën 4 maj, un kam një koncert me muzikë popullore qytetare në Teatrin e Operës dhe Baletit me orkestrën e ansamblit popullor, të cilët janë të ftuar Ylli Baka dhe Era Rusi, dy këngëtarë shumë të mirë që un vërtet i vlerësoj. I mirëpresim gjithë publikun, mirëpres edhe ty. Po ky është një super lajm. Të mirëpres edhe ty. Për të dëgjuar pak atë muzikën popullore që un e kam kënduar dhe në shpinë e Big Brotherit, por do jetë akoma më kualitative kur ta performojmë në skenën e teatrit. Do mundojmë që të japë pjesën më të bukur të muzikës tonë qytetare, folkut tonë original, sepse nuk dua që të paktën unë me mundësitë e mia dhe aq sa do mundojmë të këndoj, nuk dua që të na rrëshqas tradita dhe folklori jon që kemi pasur dhe kemi vazhdimisht në sofrat, në tavolinat tona, në gëzimet, në dasmat, apo edhe në koncerte. Pa tjetër, kjo është një super lajm, do jemi aty në datën 4 maj. Do jesh apo s'do jesh? Po do jesh, po si do jesh, more? Ua, po akuma nuk e kuptuar që unë jam fanse. E kam kuptuar, dhe unë prandaj jam këtu me ty, sepse je një fanse e ime. Ndërkohë të plasim pak për jetën e Armaldës për te Big Brotherit. A i është kolltuku i psikologut, unë do të pyes një herë, ke qenë përpara te psikologu? Ke qenë ndonjëherë? Unë kam qenë vetëm një herë përpara se ty jam Big Brother. Ah, që të bë, që ju bë. Ai ka qenë takimi i parë. Nuk e pasur momente të vështira në jetë? Që nuk e pasur nevojën e një psikologu? Momente të vështira kam pasur për të arritur atë që dua, po jo momente të vështira për të më nënshtruar jeta, që mos të ngre kokën dhe të eci përpara. Momente të vështira kanë qenë kur unë kam qenë emigrim, momente të vështira kanë qenë kur unë kam qenë larg familjes që kam kryer shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Momente të vështira kanë qenë daljet e mira të para në skenën e Teatrit të Operës dhe Baletit. Momente të vështira kanë qenë daljet në skenat e Europës, të cilat performoja opera. Momente të vështira kanë qenë kur unë kam mësuar profesionin e këngëtarit lirik. Momente të vështira kanë qenë ato që kam detur pa gjumë gjithë natën, shumë e shumë nertë në kokën e vajzës, për t'i detur afër kur ka qenë smur. Pra, momente të vështira kur kam ardhur në Tiranë, pra kanë qenë shumë momente të vështira, po jo momente shumë të vështira që ka, se ne i themi gjithmonë e keqja nuk ka fund, por këto kanë qenë vështirësi dhe të përballueshme. Po pas daljes nga Big Brother, me që se përmonde dhe vajzen, si ishte marrëdhënia juaj, e rekuperuat në pak atë kohën që ishit larg, si reagonte ajo, çfarë të ka thënë? Të them të drejtën, dy ditë e para kam qenë pak sa kështu si shokuar në kuptimin që ajo ndjesia shpirtërore që ti e ke pasur gjithmonë vajzën afër, e ke përkëdhelur apo bashortën, e ke përqafuar nga mëngjesi deri në darkë rrinit bashkë, ishte jo si çudi, po ishte pak sa, nuk ishte ajo ndjesia shpirtërore sa fillove u ambientove në shpinë tënde, sepse edhe vetë mendimet
rihnin tek loja, tek Big Brotherit, tek situatat. Duke tek... bërë skema tani me mendjen tënde për gruan, për gocën prit. Tek dhoma e rrëfimit. Po, po më kërkon një gotuj, pse po ma kërkon goca gotën më që... kanë qenë edhe, ka qenë dhe periudhë pak sa e ngjeshur në kuptimin që jo shko me një studio, jo ik me një aktivitet, jo lër një takim me një person, jo ik nga prindrit, jo ik nga... jo shkon në gramsh, dhe nga njëherë vajza më thot, babi thot, unë jam i mërzitur me ty. Pse e them unë? Jam i mërzitur, më thot, sepse unë dua të babin tim të vjetër, nuk dua këtë babin që ka famë. Edhe kur, se, sido që tjetë edhe fëmija i dëgjon, edhe ndjen, do me thënë që diçka ka ndryshuar në jetën tonë, nuk është se ka qenë mësim për para, edhe kur shkon në shkollë, e shikojmë pak me një sy ndryshe, ajo nuk e pëlqen qendrën e vëmendjes si babai, por ja që koha solli që jemi në një situatë të tillë që duhet i përballojmë edhe këto gjëra. Po bashkëshortja ja e pëlqen vëmendjen? Jo, ajo nuk ka qenë pro që unë të bësha pjesë e Big Brotherit. Normalisht se ajo ishte edhe shtatzan. Po ti fiksi një burr shqiptar se do bëj si di vet, edhe si dua vet. Unë kështu e mendova, kështu e bëra. Tani, nëse kam gabuar, apo nëse ka dalë për të mirë, këtë do ta tregoj koha. Po si thot ajo tani? Thot që ka dalë për mirë? Kur jemi në një situatë vështirë, thot bëre gabim që hyre. Kur jemi në një situatë që fillon ndryshon, thot tani të shikojmë si do ecë, t'ia lëm kohës. Është pozitive. Në fakt ajo është përballur shumë më shumë se sa ty aty brenda me komente, me sulme, me dhunë verbale, siç shumë familjar të banorëve apo jo. Kur ke marrë vesh të gjitha këto, je, si e ndjerë? Ka pasur në momenta duke thënë që sa gabim bëra që u futa? Kur kam pasur, kur kam dëgjuar këto që më ka thënë Aida, këto komente, këto fyrje, sharje, ofendime nga gjitha llojet, nuk po i themi, kanë qenë vërtet të rënda, kam menduar një gjë që pse duhet të ndodhë kjo? Çfarë kemi bërë ne që duhet të ndodhë kjo? Sepse që të ndodhë një diçka e tillë, duhet kesh bërë një gjë shumë të madhe, shumë të rëndë që opinioni publik të gjykojë. Por kur gjykohesh për një lojë apo kur jepet mendimi se si ti ke luajtur dhe ke bërë lojën tënde, ashtu siç ti e ke bërë, ashtu siç ti ke ditur ta bësh, pavarësisht situatave që kanë ndodhur brenda shtëpisë, ti ashtu e ke menduar dhe kur gjykohesh për këtë gjë që është një diçka kaq e thjeshtë, kuptohet që përfshirja brenda këtij formatit ka qenë shumë e madhe. Dhe mendoj që duhet të shikojmë pak më larg, mos jemi kaq të ngushtë në disa momente që nuk kanë dhe shumë vlerë, sepse dal nga dal koha do t'a venisi këtë format, do na venisi dhe neve si pjesë e këtij formatit. Flas këtë format në kuptimin që do vinë të tjerë mbas nesh, do ketë konkurrent të tjerë, lojtar të tjerë. Dhe neve do bëhemi, kam përshtypjen të pëlqyeshëm nga këta që jemi goditur dhe jemi ofenduar, sepse do kuptojnë me kalimin e kohës që vërtet ky ka qenë një show, nuk ka qenë një diçka reale, një përplasje reale midis meje apo një banori tjetër për të nxjerrë mllëfe, inate e gjëra të tjera. Kjo është ajo që do të thoshëm. Sot kur të vjen ndonjë mesazh në Instagram në një sharje për shembull, si reagon ti vet? Unë vetë reagoj me dashamirësi, me mirësjellje. Nuk i thua faleminderit, besoj. Nuk i them faleminderit, po i them mëso shkrim me këndim, sepse po shkruan pa gabim nga ana gramatikore. Por nuk ose i ignoron? Ja, thjesht po i vënë në duke një defekt që ai e ka. Me të mira, si gjithmonë. Absolutisht. Kritika duhet i pranojmë, se pa kritika nuk ecim dot përpara. Kjo është pjesa e parë e intervistës. Kemi një lojë taksiratin e javës dhe pasaj dhe shkojmë të bari të pijmë një gotë. Okej. Shkojmë të taksiratin e javës. Taksirati i javës për ty është shumë i thjeshtë. Ne do të dëgjojmë në sfond vepra të ndryshme operistike dhe do të testojmë pak tani se sa i mban mend, sa i nje, sa maestro je vërtet. Do na thuash ose kush e ka kompozuar, ose titullin e veprës, ose versionin mbase një version të personit që mund ta ketë interpretuar. Do mundohem. Do mundohesh. Si mendon që do shkoj? Nuk e di. Sa vite ke që merresh me këtë? Shikoj memorien tash. Ka vazhduar. Sa vite ke që bën? Po, bën në 2025, bën 20 vjet. 20 vjet, ë?
U plake, maestro. E, neve themi, ha, ne nuk plakemi, ta shif, gota shkon 10, 11, 12, ne harrojmë që vetë, po shkojmë për pjatë. Po plake, po shiko si është. Quni më fiti Big Brotherit ka qënë, edhe krisit ja merten, këthes, biles. Kështu që... do të gjojmë të parën, a, prit, për parën, që mos të harroj, nëse nuk e gjenë, ama ka një dënim. Vetëm me lek mos tjetë. Jo, është pa lek. Por është më i vështirë. O? Do të dërgosh bashortes një mesaj, më falë. Vetëm ka është, më falë. Oke, më falë. Në regu, dhe dërgosh me mesaj, mesaj, në telefon. Në telefon. Jo, jo, nëse nuk e gjenë. Po i gjete, po i gjete, do të qërat me një gotë. Ta mbaj Kjo është opera Turandot, e shkruetur nga kompozitori Giacomo Puccini, roli i tenorit është Kalaf. Okej, unë këtu kam versioni Pavarotti. E kënduar nga Luciana Pavarotti. Po, okej, okej. Se du t'a gjete këntarin? Po e, një nga, jo, nuk arën si, ti e gjete, po thjesht për informacione shtesë që dhe, i gjete e shumë. Këto e ditë gjithë. E din gjithë, pa tjetër, besoj pa. Po mirë se e nisëm kështu, e nisëm let. Ani ty pëtë edhe për të kënduar në një nga pjesët. Ta këndoj? Ta këndoj, se të mua do më pëlqen të shumë të dëgjoja. Do më ndojem. Vazhdojmë të dytën. Base janë grejnë pak zërim? E, gjojnë. Kjo është nga opera Bohem. Qështë është nga opera Bohem? Jo, më të afro pritë dhe se shikon tjera ti. Jo, jo, ik maestra. Il mio bambino caro. Po bra. Ah, nga opera Bohem. O mio bambino caro. Po, e mirë, më këtë diunë. O mio bambino caro. Më bëmë se kam gabimi, po unë i di që nga opera Bohem është, nga Giacomo Puccini, kompozitori. Po, po, unë këtu kam vetëm... Ti ke vetëm kompozitori? Po, edhe il mio bambino caro. Mija te, po themi kompozitori. Po, oke. Dhe versioni, apo? Versioni si, versioni klasik. I Maria Callas, tu? A, versioni Marcia Callas. Po, po. Oke, oke. Nuk është problem, se versioni normalisht këntohet nga... Ama se nga bërë kur është ta, shikoja, a është nga opera Bohem. Po, oke, jemi oke, po, jemi oke. Pra, se nga bërë kështë... Se po të shikoja, se shua... Jo, nga që unë doja emri... Ti doja emri në kompozitorit. Po, emri në kompozitorit dhe il mio bambino caro, që është emri i pjesës në mos gaboj. I'm sorry. Pristi tani se këtë nuk e përvaloja dot. Kështë e përvaloja dot. No, I understand. Oh, maestro. Ji, papar. Kalim të këtë treta. Kalim të këtë treta. Kjo është Mozart. Kjo është... Mbretresha e natës. Oke, po më pëse kam të shkuaj të këtu flauti magjit? A, flauti magjit është titull i operës. Titull e ndua unë, po. Ti më the, për tani, do titull apo kompozitorit? Ndua të gjitha! E, për mirë për të shi flauti magjit, hajte. Oke, po i gjete. Pëse kompozitorit dhe unë të sash kompozitorit. I gjete, oke. Vazhëm dhe ke katër, ta? Ta ndua se do i thema i dësë në fakt. Kjo është Filia del Regiment, është një arje e tenorit, është një kompozitori, më duhet ta mendoj që kjo dhe tjetë në base mund tjetë Bizet, ku e t'jo? Kush? Bizet. Gaetano Donizetti. A, Donizetti, po Aida më falj. E pas ke me qep nuk e t'i thush Aidës më falj. Gaetano Donizetti, po. Oke, nuk e quajmë këtë. Si doni, më s'ka problem. Po ti i ke gjetur trekru, që do shpëtove, nuk e qonë hajtë. Unë ka rëndësi gje arjen, kompozitori si kushtova shumë rëndësi. Oke, hajtë i kalim të ke fundit. Je sigur që është Gaetano Donizetti? Po, po. Se të ajo është frëngjisht. Pur mona me. është frëngjisht? Po. Vepra. Po.
Ok. Frëngjish është Purmona me nga Gaetano Donizetti. Kjo duhet jetë Samson e Dalit. Apo jo? Nuk e gjej dot këta. Kontesha e Hoffmanit. Kontesha e Hoffmanit, nuk e gjej dot. Më falë Aida. Po jo, i ke gjetur tre. Kështu që rëndësi ka... Që jo, gjetur... ka rëndësi që të gjetë gjitha. Tani, këto janë disa arje që unë nuk para i... Nese, duhet me i gjetë, duhet me i gjetë, dhe s'kemi qa me botë është që si jetë. Nese, dhe gjitha nuk do i gjeni... Po pse jo? Ti vetë jo, ke interpretuar në një nga këto? Jo, këto të dy të fundit nuk i kam interpretuar. Po... Tret parat po, po? Po. Asaj shef, do, me zi do pres momentin kur ti do rikthesh, do gjitesh në skenën e teatrit të operës dhe baletit, jo me koncertin, që aty do jemi sigurt, por në versionin tënd maestro, në versionin tënd klasik. Po, shumë shpejt, shumë shpejt. Shumë shpejt. Un dua vërtet që të ngjitem tani o me orkestër, o me piano, o me instrumenta, ndoshta edhe me një orkestër të vogël, këtë nuk e dim, nuk e themi dot për momentin, por do ta gjem. Do bëj një koncert shumë të këndshëm. Ndërkohë shkojmë njëherë te bari. Kjo pjesë e rubrikës quhet ç'a do pish. Çfarë do pi unë? Dhe ti tani do më thuash ç'a do pish. Unë do pi, çfarë mendon ti të pi unë? Çfarë më ofron? Çfarë të ofroj? Unë të ofroj whiskin, tequila, vodka. Për një maestro si puna ime, çfarë do më ofroja? Oh, po tani më vuri në vështirësi, kam kaq vite banakiere dhe... Po ty në fakt ti e le të ti ëmbël dhe i afët në të njëjtën kohë. Mirë. Në një kështu? Amaro. Amaro? Po nuk do ishte keq, amaro. A? Nuk do ishte keq. Një amaro, a gjeta? Po, e gjeta. Okay, ja, një amaro. Edhe mua më pëlqen amaro. Për maestron ton të mrekullueshëm. Te ky bari këtu, të gjithë personazhet që kanë ardhur, na tregojnë historinë e tyre më të sikletshme me pijen. Historinë më të sikletshme, më fani, më gazmore. E dua dhe ty, nga ty një histori të tillë. Historinë? Po. O, kur ke qenë super tap. Më vure në moment të vështirë. O, kur ke qenë kështu super tap. Qiko, kamë se kur kam qenë tap nuk bëj histori të lezeshme, unë ja fus gjumën në njerë. Sa me ndoj që dhejmë pap, shkoj prej gjumë. E kemi gjumë, ha? Sinqerisht e kam. Po kur desho? Në për mirë, për pasë e shkosht e gjumë, ke një pjesë në qepi. Mirë, se qyfyre bëjmë deri diku, pëse. Ta shti edhe ato qyfyre janë të bugra. Flasim i qikë shu, dhe me thënë, e te projmë nga njerë kur flasim, kur demi, se na dalin dhe disa fjallë pa të kontroluara, por e shijojmë. Tani, gjëja më e bukur, unë kam thënë dhe në Big Brother, në fakt, që më ka ndodhur jo kur kam pirë, kur kam qenë në skemë me të aktrit, po performonim operën Rigoletto, dhe në fund të takti tretë është një duet midis Gjildës dhe Rigoletos. Dhe dy këngëtarët e performuan njërë këtë duet, dhe në vënd që të kaloni në pjesën tjetër e të kënduarit, unë kam qenë në skemë atë moment, eri përsëritëm prapë njëjtin duet. E na ka zënë gazi në skenë. U kthyem mbrapa me kokën mbrapa dhe vetëm qeshnim kështu. Derisa gjetëm momentin që të qetësoheshim, por ishim, domethënë, nuk kishte gjë më gazmore dhe më të bukur. Si ja bëni në këto raste, sidomos në profesionin tuaj, se unë mund ta kuptoj shumë teatër, edhe mund të gjesh mënyrën se si të dalësh nga situata. Po kur ju kap një herë e qeshur, asë ku keni ndoj një sikletë, si e menagjone? Kjo e qeshur në të vërtet të kap atere kur ti nga ana teknike, nga ana profesionale, nga eksperienca, i ke rezauruar të gjitha, dhe kryohet një moment, brënda për shumë u vje në kompleks me korin, dhe ke, se të shi, natyrat janë të ndryshme aty, brënda, ke ndoj një, për shumë, ndoj një, këngëtar që bën një rol caktuar, por humori ti të bën që ti të qeshesh. Edhe menaxhon duke kthyer pa kokë, kështu duke parë njëri tjetrin, duke kafshuar gjuhën, por në atë moment që na vjen për të qeshur, nuk është se ne këndojmë, sepse duke qenë se neve e dim shumë mirë veprën, na vjen në një moment pak më vonë e kënduar. Nuk ka ndodhur ndonjëherë për shkakun kur mund të jesh duke kënduar? Jo, asnjëherë. Asnjëherë, sepse aty je shumë i përqendruar. Jo, jemi shumë të përqendruar aty. Aty jo, nuk falni aty. Please. E, më thëj që gëzuar, këta për maestro në tonë të mrekullueshëm. Edhe për banakjerën në tonë të mrekullueshme. Do më thuash pak tani si do ja bëjmë anglishtën. Si do e mësojmë ato anglishtën? Halli math. Po se të shkon më maestro. E, më shkon, interesante. Kam vërë re edhe vetë në ato videot e shkurtra. Si
sidomos është një video ku jam me Luizin. Unë në atë moment vishem me kostum dhe futem në dhomën e rrëfimit për të performuar këngën Tadia. Në atë moment Luizi më shikon, më vendosi palësyze dhe hyn tek dhoma e gjumit dhe më flet anglisht. Unë tash ja i fillon El Maestro dhe unë imitoja fjalët që thoshte Luizi dhe të them të drejtën i imitoja dhe me theksin anglisht dhe kjo ishte e bukura dhe krijohet një ambient shumë i bukur se ti e imiton, pastaj thua, oh, nuk di më unë tash. Po e ke në plan që të futesh anglisht? Është shumë e bukur, po do pak durim për të studiuar, po s'na del dhe shumë kohë, e kupton ti? Mëson një fjalë tek tu kështu ja. Po mirë, se nga vim pim në gotë. E pra, po dhe fjalë anglisht, ja, për shembull, më mëson një fjalë ti sot anglisht mua, unë do ta them. You look to George today. Po, po mirë, këtë e dim, këtë e kemi super mend. Këtë e kemi. I am having a lot of fun. Oh, sa shpejt e the ti, dalim i kosa, va, shishim. I am having a lot of fun. I am having a lot of fun. Edhe njerë. Mirë jemi, po edhe njerë. Unë s'do t'a them sak. Jo, mirë jemi. Kjo është bukuria, mos t'a them sak. Po, mirë, mirë, t'a thuash me theks, po qikë sak t'a thuash. I am having a lot of fun. Lot of fun. Lot, a lot. A lot. A lot, lot, lot. A lot of fun. Of fun. Po. Lot of fun. I am having lot of fun. Pritë se do t'a them me theks. Thuash ti duat, e pra, e. A vazhë. Thuaj ti edhe njerë. I am having a lot of fun. I am having a lot of fun. I prekullueshëm këtë fjalë do ta marr, do ta vë zile telefonin në mëngjes. Jo, mund ta themi edhe më bukur, sa ta fiksoj mirë, ai ta fiksoj mirë. Thu edhe një I am having a lot of fun. Është një show meni vërtet. I am having a lot of fun. Hajde gëzuar. Cheers. E ke menduar në njërë të kesh në një spektakl, në një emision të ndin, më ndër që ti e një showman shumë, shumë karizmatik dhe i lezeqëm. E bukur do ishtem që të kisha një diçka që të tregoj edhe më tepër nga vetja ime me këtë humori, me këtë lezetin. Si i thonë, por unë të shuroj më tepër muzikën dhe besoj që nuk do t'i ndahem muzikës. Po po të kisha ndoj diçka në radio, pse jo? Radio, po. Radio është e këndshme, bukur, diskuton, debaton, thua ndoj një batut këndshme, nga të smon, pak. Kuptohet që të kemi një profesionist aty, e? Mimi, okej. Që unë të kemi një pik mbështetje, sa të filloj dhe vetë. Sa të marrë dorë dhe një qika, bashkë a bashkë. Si të gjithë. Po pa tjetër. Me gjitha të televizionin të rritë, mund të bësh bashkë të gjitha, muzikën, televizionin. Po, edhe mos të hapërdajemi si vajnë lakrë o vlaze, pasaj nuk gjenë do të identitetin tonë, në thonë njej pa identitet. E, ta kanë thënë e në basere këtë? Ma thonë që i ka, po ata që e thonë, kanë identitetën, si thonë. Po, pa tjetë, ata që kritikojnë, ata i kanë gjitha. Kanë regullët, e. Jemi okej, po i patë gjitha, jemi okej, të gjitha i kanë. Ata shumë falenderit për kritikat, ju dumë shumë, prapë. Si dhe a bëjmë? Do e fitoj Luizi? Si dhe bëjmë, marim në i tufë me lullë atje, a? Do e fitoj Luizi? Ta një. Neve që ishim për finale, ikëm. Unë, Olta, Kjara. Luizi do e fitoj. Dhe do t'a fitoj, pa dyshim që unë do jem aty kur t'a fitoj, do t'i jap dorën, do t'a uroj, sepse tek e fundit ai ka dhënë shumë për atë format. Edhe pse ai format ka edhe disa momente që presioni, ana psikologjike, dëshira për t'a fituar, situatat që krijoheshin brenda saj, por Luisi ka treguar që është një lojtar, mosakt jo lojtar, por është një djalë që ka një dhunti të veçantë, është një djalë që e karakterizon humori, është një djalë që ka një memorie, padyshim, për aq sa unë e njoh edhe e kam parë edhe në shpinën e Big Brother-it, por është edhe një djalë që për qëllimi për të arritur lojën, ai bëri atë që mendonte vetë. Qëllimi justifikon mjetin, kështu që ai. Ne kemi shumë thjesht nga jashtë që zhykojmë çdo lojtar aty brenda, por një shprehje ime është që po nuk e provove vet, vështirë se mund të gjykosh tjerët ashtu siç duhet. Shumë e vërtet. S'ke asnjë mërzi asnjë atë mbeti me Luizin. Shiko, mërzia ime është vetëm thjesht që që mbase e ka tepruar pak me mua. Kjo është mërzia.
Por, si do që tjetë jetë a vazhdon, besoj që jashtë do takohemi, se neve nuk kemi ndarë pronat. Unë kam treguar veten që jam një djalë tolerant, jam një djalë që, jam përshtatur formatit lojës dhe spektaklit, kam dhe më të mirën time, kam treguar disa vlera aty brënda, kam treguar që edhe ditë jem një bashkëshorti mirë, kemi familje që unë e dua dhe e respektoj, dhe kam treguar edhe disa mesaje, humanizmi, por edhe atë tenorin, atë muzikën klasike, atë djalin që si ka ngritur karrierën e tij, si e ka përballuar sfidat në skenat e ndryshme të teatrove të Europës, si i ka përjetuar emocionet dhe si i ka fituar duar trokitet dhe në këtë rast si kam fiktuar që t'jem faktor në shpinë e Big Brotherit dhe publikut më doj dhe të më thot maestro. Pra, këtë Big Brother mendoj që ka pasur tre lojtar shumë të thosha shumë të bukur, shumë impenjativ për lojën, por edhe shumë të fort që është Luizi, është Olta, jam dhe unë. Pa dyshim dhe Kiara ka dhënë kontributin e saj aty, por mendoj që Kiara ka fituar Big Brotherin sepse ka fituar zemrën. Kiara fitoi gjithë ato diamant në dorë që duhet Big Brotherin. Unë nuk do thosha që unë them që paraja është gjithçka, por nuk është çdo gjë. Dakord, patjetër. Kaq interesant dhe karizmatik ishin dhe para se të futesh në Big Brother në rrjetin tënd shoqëror. Ke qenë ky tipi me humor, me batuta? Po, në turet që ka bërë Teatri Operës dhe Baletit dhe gjithmonë në këto ture neve shkonim me autobus, krijonim ambient shumë bukur brenda, kërcenim, këndonim, thoshim batuta, qifyre. Pra, unë kjo natyrë jam dhe duke pasur këtë natyrë krijoj ambiente kudo që ndodhem, por gjëja që është më rëndësishme në këto ambiente është muzika. Me muzikën ambienti krijohet edhe më bukur. Aty pastaj ti besoj kënaqsh të gjithë, kështu që nuk kemi dyshime për këtë. Flasim pak për marrëdhënien me bashkëshortet tënde dhe Aidën. Kur dole, të tha ajo në ndonjë moment ku mund t'ja kesh prishur qefin? Hajde nesër. Tani ka pasur dhe momente. Po këtë duam të dimë. Ka pasur dhe momente që ti duhet t'i thoshe kështu, duhet t'insistoje pak kështu, por unë nga që të njihja mirë thoshte ajo dhe nga që e di se si ti e ke bërë lojën, e kam mbështetur mendimin tënd, por nga disa, në disa momente dhe në disa raste duhet të ishe pak më këngulës për të diskutuar dhe debatuar. Dhe unë i thosha, po, edhe lodhesh nga njëherë atje, pastaj diskutimet pa argumenta, diskutimet boshe, do shta dhe unë për të justifikuar atë që më thosha ajo, unë tërhiqesha dhe nuk i jepja shumë rëndësi. Po në i moment gjelozie që ajo mund të këtë ndjerë për shumë? Asnjëherë. Fare, ha? Asnjëherë. Po gjithë i rrethuar nga gjithë ato gocat bukura ti aty brenda. Se drejtën as i gocë ka qenë për natyrën time aty. Ashtu, ë? Po si është natyra jote? Si i kërkon gocat? Po si i kërkoj gocat? Unë atë që kam dashur po, e kam gjetur. Po mi pra mirë, atë po them do me thëmë. Si i kërkoj? Si e kërkove kur ishe i ri? Para njerë kërkoja që të më donë të. Më vlerësonte dhe të më kuptonte për sinqeritetin dhe qiltërsin që unë kisha për atë vajzë që kuptohet që unë e doja dhe e dashuroja, por edhe në përgjithësi kështu jam. Në fakt më thot shpesh Aida që ti ke një defekt dhe një gabim që je pak më i qiltër se ç'duhet edhe beson pak më tepër se ç'duhet. E për tani e them unë ky jam, ç'a do bëj? Edhe kam edhe një natyrë që nuk do t'ja prish asnjërit. Je zgënjur ndonjëherë ti në misi, mbase në marrëdhënie njerëzore, punë? Për shkak të saj cilëtërsisë dhe natyrës që ke? Po kam pasur dhe zhgënjime. Kam pasur dhe zhgënjime, po i kam hedhur pas krave dhe kam menduar që të shkoj për para, të kuptoj nga ato zhgënjime që kam pasur, ku kanë qenë problemet dhe kush ka qenë problemi, por edhe të kryoj miqësi edhe më të mira. Por një fjalë e urtë thot që shokun zgjidhe më të mirë se vetja. E ke zgjedhur ti shokun më të mirë se vetja? U mendoj që miqësinë dhe shoqërinë kam filluar të zgjedh më të mirë se vetja. Jo që mbas daljes Big Brother, ha? Ja, ja. Ka ko, ka ko. Se në fillim nuk e besoja, por sa kalonin ditët koha, gjithmonë e besoja dhe më shumë.
flasë më të mirë se vetë janë kuptimin e bagazhit kulturor që kanë, jo në kuptimin e interesit personal ndaj atij personje. Janë mishetu pjesë ambientit, e të njëjtë profesion, apo s'kan lidhje fare, bëjnë gjëra të tjera? Jo, për mua janë të gjithë. Unë jam natyrë sociale, e kam thënë dhe atje në Big Brother, jam natyrë sociale që përshtatem me të gjithë. Për mua nuk ka rëndësi që t'jen artist, apo t'jen mjek, apo t'jen politikan, apo t'jen jurista. Për mua ka rëndësi që t'jen më të mirë se unë. Po me gjelozin si i ke punë, ty mirë e morën vesh a i desu për gjeloze për ty, aty brënda. Ta e qik gjeloz jemi, ose nuk ka burë shqiptar mos t'jet gjeloz, e si është... Po, është e pa mundur, mos t'jesht pak gjeloz, por unë... Do njërë më falë, kur i që aty brënda, për shumë që po bën a i da tani, asnjër, ku është a i da? Asnjër, unë nuk e kam ushqyer kur veten që t'jem gjeloz në a i da, asnjër, sepse kam një besim shumë të madh tek ajo, dhe nëse do bësha gjeloz apo do isha gjeloz, do shikoja veten time rrath par pasaj Aidën, sepse ti je xhelos, duhet të kesh arsye shumë të madhore dhe të kesh argumenta shumë të forta. Nëse pasaj karakteri jot është natyrë xhelozie, është natyrë që ti je imponues ndaj marrëdhënies apo lidhjes që ke, nuk je tolerant, nuk do ta, më thon, të ketë pavarësinë vet dhe të kesh bindur veten që të kesh besim tek partneri, atëherë fillon dhe xhelozia më minimale fillon dhe kthehet në smundje. Dhe këtu pastaj shkatron çdo gjë që ke ngritur. Shumë e vërtetë. Po tani ti që do fillosh me koncerte, do fillosh të këndosh nëpër klube, i ftuar andej kthej. Tani është më e vështirë. E pra. Jo xhelozia. Më e vështirë nëse ti do të zhgënjesh atë që ke krah, sepse je gjatë gjithë kohës në lup. Po, e në lup edhe i tunduar gjatë gjithkohës. Jo, në lup në kuptimin që informacioni del shumë shpejt. Nëse ti do të qëndosh apo do kesh një marrëdhënie jashtëmartesore. Gjë të cilën që unë s'e kam menduar asnjëherë, sepse në jetë atë që kam dashur, atë që kam kërkuar e kam. Kështu që s'kam pse të shkatërroj jetën time, familjen time, për një diçka që nuk e di funksionon apo nuk funksionon nesër. Të shkruajnë gocat në Instagram? Unë nuk e menaxhoj vetë Instagramin, po do filloj ta menaxhoj vetë. Jo që të më shkruajnë goca, po do filloj të mësojmë se si menaxhohet një Instagram. Po mirë, duhet fillosh ti një çik tani, normalisht që ta përdorosh Instagramin, se fansat kanë qenë këtu. Instagram shkruajnë shumë. Unë vetëm i lexoj, po nuk kthej përgjigje. Nuk kthen, a? Jo, për t'i lexuar i lexoj të gjitha. Na tregon në chat tonë një mesazh për shkak. Po ka mesazhe shumë bukura. Po na tregon një që ka shpreh dashuri. Maestro, maestro, pa ty shtëpia nuk maestro. Po do t'i them edhe unë, po them ndonjë mesazh. Je shumë i pashëm, je shumë i ëmbël, je shumë i dashur. Mesazh të zjarrt. Të duam shumë. Tani, mesajet e zjarëta janë të zjarëta, si mu jam thuaj ti një mesaj zjarët. Ka pasur, e? Jam thuaj një mesaj zjarët ti, për shumë. Maestro, kur hoqe bluzën atere... Ja, po të themë unë ty, po të bëjë unë ty një pyetje, më thuaj një mesaj të zjarët që të është bërë ty kur ti ke postuar një foto për... Ose më thak një foto që ka përmbajtje zjarëri brënda. Zjarëri, jam kam bërë një këshu ikon me zjarë. Jo, mesaj. Unë jam që ti bëj pyetjet, nuk me bënd ti mua. Jo, mi bënd ti, po jo mi, po unë po marrë... Kur të bëjsh ti me emisionin tënë, do bish mi bësh mua pyetjet. Pa, mi me të qa, apo diskutojmë, ja unë po marrë një mendimin tënë, pas edhe unë të asem mendimin tënë. Po. Mesajet zjarëta, ja për me këto këshu, me këto uje, me këto zjarë këshu. Të thot një për shumë, të shikon a i të bësh me ti mesajet? Unë telefonin e kam të lirë, në tavolin, të shikoj sa të dojë. Qartë qifti. Po në momentin që ti do kufizosh telefonin, do ketë dyshime për diçka. Unë pak në këshu e kam menduar dhe preceptuar. Po mirë, ku bëni shere, ku shesha i që ullet i pari? Po varet nga sherri. Varet nga sherri. Po nuk kemi garë në këtë pjesë. Mendoj që të dy kemi arritur në një pikë që të kuptojmë se kush ka gabimi dhe ai që ka gabimi pastaj ullet. E, më pëlqen. Mesazhe shumë të bukura për marrëdhënien në çift. E Çemeraku kam unë? Çemeraku. Gramshi, kur do të shpallë qytetarin deri? Kush do të shpallë? Qytetarin deri, kush do të shpallë? Pse? Unë jam shpallur një qytetar nderi. Je shpallur? Në Gramsh. Me vërtet? Po. Po, nuk e dija. Thashë se mos po më thoshe për ndonjë qytet tjetër. A jo, jo, për Gramsh. Në qytetin tjetër ka Çelca, ka Kulla, Sahati. Pse po pret, ë? Jo, nuk po pret. Po pret. Jo, nuk po pret.
ndoshta kontributi duhet të jetë akoma më i madh për të fituar një titull. Paktën këtu në qytetin e Tiranës, sepse nuk dua edhe unë që titujt të jenë, si thua, ato fletushkat që firmosen për ditë. Duhet që vërtet që një titull që ta marrësh që ti e para punës vetëm diesh i vlerësuar nga ai që të vlerëson për punën që ke bërë, por dhe opinioni publik, pak në një masë më e madhe, tjetë pro ati titullit që ti ke marrë. Se nuk po themi të gjithë, sepse të gjithë asnjëherë nuk komentojnë pozitivisht. Po në një post në politikë, do të përqente? A të dukem natyrën që mund merë me politikë? Shiko, diplomat jetë. A? Mje, tashti... Ti do ishe një LSI e lezetshme. Jo, nuk mendoj LSI e lezetshme. Unë mendoj për një politik në fakt, duke qenë dhe si natyrë, jam natyrë e drejtë, që i kam arritur gjërat e mia në jetë me shpatullat e mia. Mendoj që sot në Shqipëri është shumë e vështirë t'jesh pjesë e politikës, sepse nuk ke besimin tek politika. Por nëse do duhesh e kontributi im, në çdo moment unë do isha pro një mbështetje të komunitetit në politikë, pse jo? Dhe duhet që të merremi me politikë të gjithë ne për të reaguar, sepse duhet kuptojmë se si funksionon politika. Kryetari bashkisë Gramshi, për shembull. Po jo. Po u bëre kryetar bashkie, do firmosesh, po firmose, do firmosesh për një që fiton shumë lekë, dhe në base i fiton ato leke edhe pa derdhur djerës, pasaj ti fillon e bësh pishman, pasaj fillon e të pëlqen si i morja i leke, në base edhe ti pasaj mund të zgjasësh dorën edhe ta fusi me zonë, gje mele, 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 të pëlqen, fillon pasaj bësh pjesë e korupcionit, dhe në fund fare përfundon në spak. Pse duhet unë që jetën time të qojnë spak për atë që më kam betur dhe mos ta shijoj me familjen time? Gëzuar. Zuar. Për maestro Armando Flogerin, që e kishim sot në emision dhe në knaqi si gjithmonë dhe në knaqi më shumë akoma pas 2 ditësh në datën 4 maj në koncert. Kur ju të merë një valën? Unë jam betuar që të marë valën, që presë që ti të më thosh aty, ose të bëj skandal dhe në gjitëm vetë, si e të fanset e zjarta. Kjo është shoqëria që duam, reagimi, ky është reagimi. Shumë dakord, ula. Në momenti që ti reagon, unë tak, tërhiqe me them, kjo pëse reagojnë, base mund të ketë të drejtë për reagimi që bëri. Faleminderit shumë. Faleminderit ty. Faleminderit ju që na ndoqët, do shihemi sërish të martën që vjen, në orë 21 në ekranin e MS në televizion, natën e mirë.